Faza e dytë e master planit të Ministrisë së Arsimit ka filluar sot më 21 shtator ku nxënësit e shkollave të mesme, respektivisht ata të klasës 11 dhe 12, si dhe ata të shkollave të mesme të ulta të klasës 7, 8 dhe 9, ka nisur vitin e ri shkollor. Ndërsa tashmë për studentët, dyert i ka hapur edhe Universiteti Kadri Zeka në Gjilan, ku është hapur konkursi për studentët e ri në nivelin bachelor dhe master. Zëvendësja e këtij universiteti, Minire Haziri Recepi, tregon detajet e konkursit për vitin e ri akademik 2020-2021. Universiteti Kadri Zeka në Gjilan, nga sot ka hapur konkurs për pranimin e studentëve të ri në studime themelore bachelor, për dhe në studime në master. Këtë vit, Universiteti Kadri Zeka të planoj 780 student në studimin bachelor. Konkursi do të zgjohet nga sot deri me 30. Provimi pranues për studimin bachelor do të mbahet me 2 dhe me 3 tetor. E kemi bërë këtë organizim për shkak se, siç e dini ju, jemi në kohë pandemie dhe duhet të ruajmë distancën nga njëri në tjetrin. Domethënë studentët do të jenë të vendosur në përsalla, gjithnjë duke respektuar masat e institutit dhe ministrisë. Matej Haziri Recepi njofton se janë gati të fillojnë një vit të ri akademik në kushtet të parapara si shkaki pandemis, gjersa do të aplikohet edhe mësimi online. Universiteti Kadri Zeka është i përgatitur që të filloj me mësimin online për vitin e 2, 3 dhe 4, ndërsa për vitin e parë ende nuk është vendosur se si të filloj këj vit të ri akademik, po në ndërkohë do të vendosim bashkarisht qoftë në konferencën rektorëve, qoftë edhe nga ana e Ministrisë së Arsimit. Afati për dorëzimin e dokumenteve është deri më 30 shtator në të dyja nivelet, çdo ditë pune përveç të dielave nga ora 9 deri në orën 16. Provimet pranuese do të mbahen më 2 tetor për Fakultetin Juridik, atë të shkencave kompjuterike dhe të shkencave aplikative, ndërsa në Fakultetin Ekonomik dhe të Edukimit, provimi do të mbahet më 3 tetor. E ditën e njëjtë, më 3 tetor do të mbahet provimi pranues edhe në nivelin master, respektivisht në drejtimet e qeverisja dhe qeverisja lokale dhe shoqëria demokratike, ku do të pranohen 100 student të rregullt. Rezultatet pritet të shpallen më së largu deri të martën më 6 tetor në fakultetet përkatëse dhe në web faqen e universitetit. Në Universitetin Publik të Gjilanit, drejt aplikimi dhe regjistrimi kanë edhe studentët nga komunitetet, si dhe kandidatët nga Lugina e Preshevës, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi.